që me thonë 3 trase të këtij bashkëbisedimi. Blokada dhe sabotazhi janë 2 fjalë që i kam dëgjuar goxha shpesh për jush. Sepse unë zanatin e kam fjalën edhe fjalin. Sikur ju që keni arkitekturën. Kush është blokada në këtë vend dhe kush është sabotazhi në këtë vend? Sepse jo, këtyne 2 fjalëve ju keni dhënë formë, ju keni dhënë figurë, ja keni vesh njeriut. Dhe si përmenden këto 2 fjalë, del Uran Ismaili për sabotazh edhe Hairullah Çeko për blokadë. Pra, ata 2, jo, në diskursin e juaj i keni identifikuar me këto 2 fjalë. Do me thonë, lirisht javë hjek emrat, njerëzit i njohin për këto 2-ja, të paktën në këtë diskutimin e përditshëm. Për fat të keq janë 2 politikan të ri, relativisht të ri, me potencial madhor për me u zhvillu personalisht, politikisht, për me ndihmu proceseve të zhvillimit të kryeqytetit të gjithë vendit, edhe për fat të keq me një mendësi të ngushtë të cekët mendoj, sepse kisha pas dëshirë që të kishin qenë të hapun, kanë zgjedh procese bllokuese, sabotuese, derisa e kanë pas mundësinë e plot 100%, mos me thonë, mos me përmend numra kështu, që me thonë 1000%, 100%, do të thonë kanë pas mundësi të jenë bashkëpunues, sepse unë që nga fillimi kam qenë bashkëpunues me ta. Ju kam mundësu edhe ministrin e detyrë Çeku për me zhvillu proceset, i kemi ndihmu me kërkesat në ministri, po ashtu i kemi ofru ndihmë edhe kur kam pas nevojë për me ju gjetë hapësina, derisa në momentin kur ne i kemi shty proceset, faktikisht ne s'jemi varë prej tyne hiç, po kanë pa që ne po ecim përpara, në mënyrë jo ligjore kanë marrë ashtu intervenimin nëpërmjet institucioneve varëse për me i blloku proceset tona, në mënyrë jo ligjore. Edhe këtë ka qenë shumë e pakuptim, një djalë i ri me potencial për me ndihmu vendit, me ndihmu kryeqytetit, me dhonë, me bashkëpunu, vendos me bloku. Derisa tjetri po ashtu, saboteri, me sabotu punët e pastrimit, pastrimin i kompani që edhe ashtu ka pas probleme të mëdha, ku jemi mundu me punu, me ndihmu kompanisë pastrimi për me u pastru prej problemeve të veta mas pari. Uran Ismaili vendos nëpërmjet varësve të tij aty me i blloku proceset, mos me pasur kryeqytetin, me lënë faktikisht bërllog, me bë bërllog derisa në anën tjetër flet se si aty po i paska kështu po i doj ka qytetarët edhe nanat e fëmijët, edhe në fol me një melankoli, me të shtin gjuna, derisa nuk e ka problem me kriju edhe në pandemi shëndetësore në krejt kryeqytetin, si rezultat i sabotazhës të pastrimit të qytetit me institucionet të cilat i ka njerëz të vet në detyrë, si çiftin e Petrit Treqisës aty që e keni pa, edhe kur e kanë pas shumicën ose e shfrytëzojnë. Gruaja e tij është në listë PDK-s për gruaja e tij është në listë edhe i ke pa që gjatë këtyre 2 viteve PDK-ja e këtij Uran Ismailit së bashku me VV-n aty e Sfeqlës e kanë sabotuar të gjitha proceset e kryeqytetit. Pra, duke filluar prej buxhetit e çdo gjë tjetër. Edhe këtu e kanë hek edhe një nen për me mujt kryeqytetin me shfrytëzu sektorin privat për me pastru qytetin, në rast se pastrimi kompania nuk ka mundësi me bëkte. Ne kemi tregu para 2 vitesh kur edhe fillimisht një vit ka ndodhur kjo. Një vit me operator privat ka ndodhur. Po dhe kemi pa çfarë transformimi ka qenë. Qendra ka qenë e pastë. Periferia jo. Pikërisht, po qendra se aty kemi pas 2 operatorë dhe kemi tregu ne që me një kosto faktikisht më pak se që neve na kushton pastrimi, me një kosto më të lirë kemi bë punë shumë më të mëdha për pastrimin e kryeqytetit. Sa?